Pas një pauze prej më shumë se 3 vitesh, gjykata e lartë është futur në rrugën e Rimëkëmbjes. Institucioni më rindësishëm i drejtësisë pritet që në ditët të vijme të plotësohet edhe me 4 anëtarë të rinj, duke çuar në total 7 numrin e gjyqtarëve që do të jenë pjesë e kësaj gjykate. Gjykata e lartë ishte një ndër institucionet që u prek më së shumti nga procesi i vettingut, pasi u shkarkuan të gjithë anëtarët që ajo kishte përveç Ardian Dvoranit. Gjykata e lartë përbëhet nga 19 gjyqtarë, por aktualisht pjesë e saj janë vetëm 3 anëtarë: Sokol Sadushi, Ervin Pupa dhe Ilir Panda, ndërsa duhet të plotësohen edhe me 16 gjyqtarë të tjerë. Sistemi i drejtësisë së re duket se po formësohet, pasi Këshilli i Lartë Gjyqësor në mbledhjen e fundit vendosi të kualifikojë 4 kandidat për të qenë pjesë e kësaj gjykate. Në ditët në vijim, pas plotësimit të kritereve, KLG pritet të emërojë si anëtar të gjykatës së lartë Margarita Bahulin, Dimitër Larën, Albana Boksin dhe Klodian Kurushin. Gazeta Fjala, nga burimet e saj nga Këshilli i Lartë Gjyqësor, mëson se pas kualifikimit, për gjyqtaren Margarita Buhali do të vijohet me procedurat e ngritjes në detyrë në gjykatën e lartë për 3 pozicionet e lira në fushën e së drejtës administrative dhe civile, i përgatitur nga Komisioni i Zhvillimit të Karrierës me relatore Marcela Shehu. Emri i dytë që pritet të bashkohet gjykatës së lartë është Dimitër Lara. Edhe për këtë të fundit, dokumentacioni u shqyrtua nga Marcela Shehu. Dimitër Lara, i cili aktualisht mban detyrën e gjyqtarit në gjykatën e posaçme të apelit, garon për të plotësuar një nga 3 pozicionet e lira në fushën e së drejtës administrative dhe civile. Ndërsa emri i tretë që ka shprehur ambicien dhe që mori miratimin e Këshillit të Lartë Gjyqësor për të emëruar anëtar i gjykatës së lartë, është ai i Klodian Kurushit. Ai garon për të plotësuar një nga 3 vakancat në fushën e drejtësisë penale. Po ashtu, emri i katërt që mori dritën jeshile nga anëtarët e KLG-s është edhe Albana Boksi, e cila garon për të plotësuar vakancat në fushën e së drejtës civile, si dhe për 2 pozicionet e lira në fushën e së drejtës penale.